Bora Zemani në një hall të madh. Ajo ndan shqetësimin me ndjekësit e saj në Instagram. Ka filluar palestrën, por djali i saj i bën presion duke bërë stërvitje që të bëjë sa më shumë. Pasi Arbori dëshiron që mamaja e tij të jetë në top form dhe të i ketë një trup sa më elegant. Mirë po Bora Zemani duket se lodhet shpejt dhe nuk pranon të tilla. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Arbori e ndjen dhimbjen e mamit, prandaj numëron shpejt, sepse dëshiron që unë të mos lodhem, por njëkohësisht dëshiron që unë të jem e bukur. Thank you.